klasike nga kompozitorët më të njohur botëror të interpretuara nga orkestra e hasheve dhe interpretime nga aktorët më të njohur shqiptar kanë qenë pjesë e një mbrëmje e të veçantë artistike në katedralen Shën Lucia në Durrës. Do të shkoj tek nëna ime. Të takoj edhe motrën. Bashkë flet. Pranë pranë, në dy varë në rrethin të Tiranës. Ky është një ndër aktivitetet e organizuara nga Ministria e Kulturës dhe Kisha Katolike në prag të ardhjes së Papa Franciskut në Shqipëri. Për famulltarin e kësaj kishe, Dom Gjergj Meta, ardhja e papës është një inkurajim për një popull që ka vuajtur shumë gjatë diktaturës. Vjen për të inkurajuar një popull që ka vuajtur dhe ne dimë sa kemi vuajtur. Kjo kishë tregon vuajtjen që ka kaluar populli. Dhe motivi dytë është sepse papa vjen në Shqipëri për të inkurajuar dialogun ndër fetarët. Gjatë kësa jave do të hapet edhe një ekspozit me dokumente historike të martirëve të katolicizmit gjatë periudhës komuniste.